si organizua fshati juaj dhe ju that, si që thash, patëm një takim, u përpoqëm gjenim disa roje, roje nate, dhe ata fillimisht nuk kishin armë. Për çdo gjë ju kisha thënë më raportonin mua, improvizuam një sistem, që të paktën të ruanim rrugët në hyrje në dalje të fshatit. Pyetje. A kishit punkte apo pikte të organizuara në rrugët që vinë në fshatin tua? Ju përgjit po. Këtu thash, punkte është fjale madhe në fakt për atë që kemi bërë ne. Ne kemi bërë një që shumë të thjeshtë. Kishim vetëm një roje. Pra, nuk ishte një një punkt në kuptimin ushtarakt të fjalës. Dëshmitar, ju kujtohet kjo dëshmi në çështjen Haradinaj? Por vetëm nëse me lejohet të flas. Une Kadri Veselin jashtë në televizor edhe sot për shoqëtu se kur nuk e kom pa. Edhe masi nuk e kom pa edhe nuk ka qenë edhe në zonën e luftës, ju lutem, unë nuk di qa kom e thonë me to. Këta e kom deklaru dhe para prokurorisë. Më vetëm për hershim thaqin që jëmë taku me te, edhe Recep Selimin në Jablanit, edhe ato që i folë për para, une për Jakupin, edhe për Kadri Veselin, vetëm që a shpekuloj, ose kom një. Witness. Shmetar. Nuk po i bën një ripyetje për këtë që sa po thatë. Thjesht për gjuni pyetjes zonjës Orani që ta më përfundojmë dëshmin tuaj. Që di dhe që ka folim atutje për te.